Gerald Bitri, 24 vjeç, një nga 5 të plagosurit e përplasjes me armë në qytetin e Laçit, ndorroi jetë në spital për shkak të plagëve të rënda që kishte marrë gjatë konfliktit, që rrezikoi të prodhojë një masakër dhe viktima të pafajshme. I riu nuk arriti të mbijetojë dëmtimeve të plumbave në trup dhe mbylli syt në spitalin e traumës, ku ishte sjellë për trajtim të specializuar menjëherë pas ngjarjes së të shtunës. Në gjendje të rëndë shëndetësore mbetet Amarildo Ndoi, rreth 26 vjeç, i cili sipas të dhënave ka plagë të rënda me armëzjarri. Angelina Gjesa, një tregtare ambulante e qirimve për pelegrinët në kishën e Laçit, Liridon Ismaili dhe Daniel Gjeloshi, mësuesi janë në gjendje të qëndrueshme, pasi plumbat i kanë prekur në gjymtyrët e poshtme dhe cilësohen pa rrezik për jetën. Klevis Ndreca, 28 vjeç, si dhe Daniel Gjeloshi, 27 vjeç, u vu në pranga mbrëmjen e së shtunës, si autor të përdorimit të armëve të zjarrit. Gjeloshi, që mbeti i plagosur, u ndalua në spital, ku po trajtohet, dhe Ndreca, që pas ngjarjes u aratis, por u kap pas disa orëve në arati. Bazuar në pamjet e kamerave të sigurisë dhe deponimet të dëshmitarëve, policia tha se në konflikt u përdorën 2 pistoleta tashmë të sekuestruara dhe një përforcues grushti. Konflikti që la pas një viktimë dhe 4 të plagosur ishte pësojë e përshkallëzimit të një sherri të nisur nga një aksident mes 2 mjeteve me dëme të vogla materiale, tha grupi hetimor. Të rinj sipas burimeve po ktheheshin nga kisha Shnandou drejt Laçit, ku janë përfshirë në një përplasje të lehtë, bëjnë me dije burimet. Debatet agravuan në breshëri plumbash në mes të rrugës. Angelina Gjesa, që shiste buzë rrugës, nuk kishte asnjë lidhje me konfliktin, ndërsa mësohet se ajo ka tentuar që të qetësojë të rinjt, por rrezikoi të shndërrojë në viktimën e radhës së pafajshme nga ngjarje kriminale në vend. Klevis Ndreca dhe Daniel Gjeloshi u akuzuan për veprat penale, vrasje në rrethana të tjera cilësuese dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe i municionit, por përgjegjësia ligjore e tyre para drejtësisë pritet të rëndohet, tashmë që bilanci i masakrës është 1 viktimë dhe 4 të plagosur.